Mi përshëndes të gjithëve dhe ju urojmë mirëseardhje në profilin e SH-s, ku zakonisht ju e dini, ne realizojmë një intervistë profil nëpërmjet imazheve që kanë një lidhje të drejtë për drejtë me personazhin e ftuar në studio. Në një farë mënyrë ne i njohim njerëzit për shkak të funksioneve publike që ata mbajnë në jetën publike të kryeqytetit, por jo vetëm, por sigurisht si të gjithë personat e tjerë, ata kanë një jetë të tyre përtej zyrave, institucioneve apo punëve të ndryshme që bëjnë dhe veprimtarive të përditshme që bëjnë në jetën e tyre artistike, profesionale, kudo qofshin ato. Është shumë kënaqësi që pas ditën e sotme unë e nis me Melsi Labin, drejtori i Muzeut Kombëtar. Melsi, të përshëndes, të falenderoj. Është formati i vetëm ku unë i lejoj vetes që t'i them njerëzve me emër Melsi dhe t'i flas me ti. Nuk ka një problem. Ju falenderoj që jeni sot këtu, aq më tepër që do të flasim për gjëra të bukura edhe në fokus të profesionit tuaj, por përveç faktit që tashmë ju administroni dhe keni një detyrë për të menaxhuar, po themi, një institucion shumë të rëndësishëm siç është ai i Muzeut Kombëtar, keni edhe ju jetën tuaj që nuk e di, kthehesh pas në kohë, të ndodh të kthehesh në kohë, se ndoshta dinamika e jetës së përditshme rradhna e lejon këtë mundësi. Po, shumë herë bie. Madje edhe vetë preja si historian apo arkeolog më detyron në një moment saktuar që të kthehem pas në kohë. Dhe normalisht robi gjithmonë apo njeriu gjithmonë duhet të kthehet pas në kohë për të parë çfarë në fakt në momentet caktuara ka bërë apo nuk i ka bërë mirë, të arritë të korrigjojë nëse do të mundet gjithmonë ato që ka bërë gabim dhe të mësoj për më tej nga ato pak apo shumë gjëra të sakta që mund të kalon mbrapa në të kaluarën. Do me thonë edhe kur kthehesh pas në kohë, prapë bën për hir të profesionit, po në fëmijëri për shkak, kthehesh në fëmijëri. O, kthehem, fëmiri shumë e lumtur në fakt. Edhe diçka tjetër, unë në fakt kam lindur në vitin 1978, në Gjirokastër, një qytet potent. Shohim pak imazhin e parë, ju lutem, se ndoshta e kujton, Melsi, këtë qytet i cili ka qenë në fokus të diskutimeve kohët e fundit, në fakt, për shkak të fshatit famkeq që ka afër. Hazmurati, Lagja Sfak, Kalaja, kjo është që ne i themi Hazmurati, apo afër Lagjes 11 janari. Kalaja, Lajja Sfak, disa vënde ku unë i kam kaluar, i kam brevur me këmbi vogël, jam djersitur jashmase, nuk diskutohet. Po jam kënaqur. Jam kënaqur. Mund të them që di goxha nga tunelet e Kalas, nga fëmiria ime. Edhe i mban mund akoma. Po, pa tjetër. Qka një legendë urbane? Muzej gjallë i pas guduar. Që gjyrë kasitet janë pak rënatë, nga ka dalë kjo? Apo janë i koqirë dhe ne i keq kuptojmë dhe themi kërnatë? Nga menaxhimi te për skrupuloz dhe i kujdesshëm, dhe ajo që do t'a quajmë në koqillëk, të tjere dhe mbasë e kanë quajtur kursim. Të tjere dhe kanë quajtur kursim, po sigurisht dhe tjetë në një mënyrë për të treguar që po ishe gjep shpuar nuk e kalon 15 ditë, kështu që është më mirë ta të rezisësh të ardhurën tënde mujore. Në kohët e sot më është më mirë pak Gjirokastrit. Në kohët e sot më është mirë. Kthehesh aty? Po, ke njerëz, po, pa tjetër kam motra, vlezër, fis, fare fis, quni gjajt, janë shoqëri, janë kujtime të pa shlyeshme. I mbar një drejtor lidhjet me shokët e ti të familjes? Po, pa tjetër, një mal me njerëz, po të themi, po, pa tjetër. Nuk mundem do të shkëputem nga qyteti i Milindjes, pikërisht, sepse edhe një nga detajet është nuk kam baruar shkollën e mesme, apo studimet e gjimnazit aty. Besoj se të gjithë e kuptojnë se sa e rëndësishme është kjo periudhë kohore. Këtë do e thoja. Thuhet që gjimnazi, shkolla e mesme, ndikon katërcipërisht në formimin e personalitetit të individit, në krijimin e personalitetit. Formimi pastaj dihet, thellimi është një gjë krejt tjetër që i takon së ardhmes, por si personalitet, si karakter, si profil, thuhet që gjimnazi dhe shokët e mirë, apo shoqet e mira, ose të vendosin në një garë pozitiviste, po themi, po... Po psikologikisht është shoqëria më pa interes. Njeriu në ato momente të jetës ndëron gjithë premisat dhe ato çka ai në fakt në mendje për të arritur me atë botkuptimin e vet apo me egon e vet momentale. Por nga krau tjetër kjo pjesë e shoqërisë si të rrethon asnjëherë në të paktën ashtu si ne e kemi kaluar, asnjëherë në atë lloj moshe nuk është në asnjë lloj mënyre servile apo të presi diçka nga ty, interes të ndërsjellë, apo jo, është shumë herë më e pasur se sa dhe vetë në vitet e para të universitetit. Ndryshimi duket direkt tek ata që besoj unë takova para ca ditësh një shok timi të gjimnazit, unë jam pak më vogël se ty, jam ditëlindja 82 dhe ai po më shpjegonte që më duket se ne jemi brezi i fundit jo konsumist i shoqërisë së gjimnazit.
Besoj se po. Se edhe nuk prash dhe mundësia, Gjanëm, se kush e di, duke jetuar në një kohë tjetër, duke jetuar në kohën e sotëm, mund të ishim bërë edhe më konsumist se gjimnazistët e sotëm. Ecim me imazhet e tjera për Melsin, pasi kemi shkëputur një pjesë të kujtimeve të tua nga Gjirokastra, mënyrës se si rikthehesh përsëri si qytetar, mbi të gjitha pastaj dhe si historian edhe Akropoli. Roma. Normale. Unë e kuptoj që një historian nuk e kupton dot veten e tij pa qytetërimet, por kjo hynte pjesë e profesionit. Të gjitha këto janë muze të gjalla. Pjesë e historisë së qytetërimeve dhe e trashëgimisë kulturore botërore. Të gjitha po përpiqen që ta shesin veten sa më mirë. Të njëjtë gjë besoj se duhet të bëjmë në Shqipëri me të gjithë objektet tona të trashëgimisë kulturore, po ashtu dhe me muzet që kemi në dispozicion. Qytetërimet dhe këto objekte të gjalla, muzet të gjalla, se që quajtë ty, nga historia e shteteve të caktuara, shpeshherë kur ne shkojmë këtu, përpiqemi të imagjinojmë se si mund të kenë jetuar njerëzit në një periudhë të caktuar si kjo. Kur vjen fjala për Shqipërinë, jo se ne kemi pak, nuk është se po në përgjithësi kemi një tentativë për shumë, për t'i bërë kafene, klube, e quajmë rivitalizim shpeshherë, po nuk e di çfarë mendimi ke ti për këtë pjesë. Jo, nuk diskutohet. Ne jemi të sulmuar në fakt momentalisht nga teoria apo logjika e marketingut. Që kemi mungesë eksperiencë na bën mbase apo deri diku në momentet saktuara na çon drejtimin e gabuar. Pjesë e marketingut, sidomos të institucioneve të tila, apo të objekteve të tila të trashëgimisë kulturore, nuk mund të jetë në asnjë mënyrë vetëm kafeja, apo vetëm një cep me një informacion të kufizuar. Këtu duhet të marrin pjesë shumë aktorë, duhet të marrin mediat, vizive dhe të shkruarat të parë, sigurisht shteti është parësori, shoqëria pse jo, shoqëria civile dhe hapur. Kjo gjithmonë për të parë dhe për të shfaqur në fakt trashëgimin e vërtet kulturore kombëtare, por pa e shkëputur atë nga çfarë historia e qytetërimeve parësore Greqie lashtë dhe Rome lashtë neve na mëson, se si këto pastaj duhet të ndërthuren me botëkuptimin e vet momentit ku jetojmë. Pra, pjesa psikologjike momentale e historisë është po aq e rëndësishme sa dhe vet ato që ndodhin në të. Gjirokastra ka ruajtur gjërat e veta, Berati ka ruajtur gjërat e veta, Kruaja ka ruajtur gjërat e veta, pra nëse të rastis që të shoqërosh, po themi një grup të huajsh që dëshiron të di si kanë jetuar gjirokastritët në një kohë caktuar, apo krutanët, apo beracit, apo e gjen një mundësi. Melsi takon për fajsi të huaja, njërës të huaj, turist, ku i qonë në Tiranë për të kuptuar se si kanë jetuar për shumë Tiranës dhe para 100 viteve? Në ratë të pari ma në Muzeon Histori Kombëtar. Shushur që është, do me të. Po. Pastaj, Tirana në fakt ka disa pika për të qëndë sinqertë, që janë vërtet me shumë informacion edhe për turistët, por edhe për gjithë kuriozët që duan dhe kanë shpirtin e aventurës. Duke nisu që nga shpellat e famshme të Pëllumbas, të ndej në malet midis Elbasanit edhe Tiranës, dhe deri tek mozaiku i Tiranës, tu nuk duat të lëpa përmëndur asë njëherë Muzeon Histori Kombëtar me bukuroshen e Durësit, bëna dhe gjithë historinë e komit Shqipta. Një rrugë, një shpi karakteristike, një... Të gjitha rrugët, po thuaj, në qendër të Tiranës kanë shpi karakteristike të rreth 2 apo 300 viteve më parë, si që janë rrugë e barikadave, apo rrugë e Dibrës, që ka akoma disa të tila, bëjnë shumë mirë që kanë tentuar, apo kanë filluar të tentojnë, ti restauron dhe ti mirëmbajnë. Për mua, mendimi im do të ishte të mundohen dhe ti shesin jo si objekte, në gjithmonë, po të shesin shërbimin për natyre, pse jo për turistët e huaj, për të dhënë dhe atyre të kuptojnë se si qytetarët e Tiranës kanë jetuar para 100 apo 200 vjetësh. Shohim bashkë imazhin e radhës, kam përshtypjen që janë muze konkret. I pari është ky hyni, që s'kemi se si të mos e fillojmë me të. Melsi, në fakt, duhet të japësh llogari, një drejtor duhet të japë llogari për gabimet e veta, po edhe për gabimet e të tjerëve gjatë kohës që e menaxhon një staf të caktuar. Pa tjetër. Unë besoj që duhet jetë vështirë t'ja përsh llogari për të tjerët. Deri diku që të dhënit... Deri diku në fakt psikologikisht është shumë e vështirë.
por shumë e mendoj në shumë e thjesht, sepse në fund të fundit është gabimi I tjetrit. Harojmë që në fakt, përsa I përket pjesës e historisë kombëtare, ne jemi të gjithë një. Dhe në qoftë se do të lejojmë dikë para apo mbrapa nesh që të gaboj, me dëshira, apo jo, është një lojë sigur kemi gabuar vetë. A duhet ta doj njeriu jo postin? Posti është një gjë që të bën të jesh në qendër të vëmendjes, të jesh diskutuar, pse jo? Po, a mund ta duash muzeu nëse nuk do historinë? Nuk e besoj. Nuk e beson. Ja, në qoftë se nuk e do historinë, atëherë nuk e do as muzeun. Çfarë ka ndryshuar në drejtimin tënd në këtë institucion? Pavione, negociata me qytetarët, kam cilët nuk kanë objekte të rëndësishme që mund të shërbejnë muzeu. Në këtë pjesë të falenderoj për këtë pyetje. Ka jashtëmase shumë. E para ajo është menaxhimi financiar. Pra më në fund, mbas 31 vitesh, muzeu ka të ardhurat më të larta për 31 vjet rresht. Kemi këtë vit dy aktivitete ndërkombëtare, të cilat dhe ato bëhen për herë të parë në historinë e Shqipërisë, për të paktën të shtetit modern shqiptar. Kuptoj. Dhe për herë të parë në historinë e Muzeut të Historisë Kombëtare. Njëra ishte Bienale e Artit në letër, Bienalja e Torinos, e cila pati një shëtitje Torino-Tiran-Rom, dhe dyta ishte Kongresi Ndërkombëtar I Arkeologjisë në bashkëpunim me Universitetin e Lionit dhe disa universitete të tjera të rajonit dhe Institutit të Arkeologjisë këtu në Tiran. Dhe kjo për herë të parë mbahet në Tiran mbas herës së fundit në Marsej në vitin 1986. Unë kam po ashtu kemi dy çmime ndërkombëtare. Çmimi I parë ndërkombëtar është për muzeun dhe unë jam krenar nga TripAdvisor, I cili I jep Muzeut Historik Kombëtar në rang ndërkombëtar çmimin e ekselencës në shërbim dhe të rritjes së performancës për shpalosjen e historisë dhe trashëgimisë kulturore të popullit shqiptar apo të Republikës së Shqipërisë dhe e dyti I vjen drejtorit të Muzeut Historik Kombëtar, mua personalisht, nga Napoli, çmimi ekselencë di kultura apo ekselenca e kulturës në marrëdhëniet italo-shqiptare dhe për propagandimin e këtyre marrëdhënieve në vite. Unë në Muzeun Historik Kombëtar e kam parë me për herë të parë. Po. Me klasën time në shkollën fillore. Tani nuk më kujtohet, mund të ketë qenë klasa e 3 ose e 4, po ishte shkolla ajo që të angazhonte, po kështu kam parë muzeun, piramidën atë kohë, muzeu I jetës dhe veprës së ish diktatorit, po Po e kam fjalën pak rëndësishme se çfarë pash. I cili duhet të vazhdojë të qëndrojë tillë. Nëse do duan ta kthejnë në një muze, duhet vazhdojë të qëndrojë muzeu I ish diktatorit e më fola. Sigurisht 50 vite nuk mund t'i fshim dot me një të rënë të lapsit, siç e kemi zakone shqiptarët ta fshim historinë, po e kam thënë këtë edhe në vitin 2012-13 kur kam qenë në ministri kundër çdo lloj dëshire të pushtetit të kohës. Me postin e drejtorit të përgjithshëm të artit dhe kulturës ministri. Dhe vazhdoj të këmgull, ajo piramid duhet të jetë me pa tjetër muze I ish diktatorit Enver Hoxha për ta patur ne të gjithë të qartë se çfarë në fakt kemi kaluar. Dhe të mos futemi në hipoteza historike dhe të ftojmë pasaj të gjithë qytetarët specialistë. Po, historianët ta bëjnë atë, profesionistët ta bëjnë. Po thoja Melsi, nisa këtë bisedë, njeriu nuk mund të mësoj, nuk është asnjëherë vonë, por nuk është mirë që një person të mësoj 40 vjeç të ikë në muze ose 50 ose 35. Kam përshtypjen që kjo dashuria për të kaluarën dhe për të thelluar dhe për të njohur se nga vjen, se nuk mund të shkosh dot aty ku do të shkosh pa mësuar se nga vjen, vjen që në fëmijëri. A ka disa metoda promovuese për ta vizituar përveç guidave, turistëve të huaj e kështu me radhë? Nuk diskutohet, do të vazhdoja të flisja në fakt për këtë. Është hapur një departament I ri me një strukturë të re në fakt në muze. Dhe pikërisht ky departament është departamenti I edukimit. Dhe është kompetenca e këtij departamenti dhe detyra e tij që të lidhet me të gjithë moshat e reja, të gjitha institucionet që merren me trajtimin dhe edukimin e këtyre moshave, sidomos me shkollat, kopshtet, me drejtoritë arsimore dhe me të gjitha institucionet varësitë të Ministrisë së Arsimit dhe po ashtu asaj të kulturës. Kemi zhvilluar dhe vazhdojmë të operojmë në një program pothuaj të përjavshëm dhe me British Council, me sa
me sa mbajmë dhe me disa institucione të tjera kemi kryer një sër aktivitetesh, një quhet arkeologu i vogël, ku fëmijët e vegjël vinë në muze me ndihmën e specialistëve të muzeut në mënyrë interaktive mësojnë se si munden ata të kenë përpara shkencën e arkeologjisë me të gjitha detajet e veta të zgjosura në atë lloj mënyre. Për të përfituar mënyrën e edukimit për këtë lloj shkence, po ashtu edhe për historinë dhe për shumë detaje të tjera. Shojmë bashkë imazhin e radhës për Melsin, kam përshtypjen që duhet ketë një pjesë gërmimesh, ja ku jemi këtu. Që se shoh unë mirë. Në Apolloni, edhe këtu kam punuar. Këto janë dy sajte shumë të rëndësishme në fakt. Kjo është brenda amfiteatrit të Durrësit, edhe kjo është mirë, kjo është kapela kryesore e Apollonis me shumë mbetje fantastike. Ne duhet me patjetër që të ushtrojmë një presion dhe patjetër të vëmë të gjitha institucionet, por edhe shoqërinë civile në lëvizje për t'i bërë të qartë që me gjithë të pasuri që kemi, sa herë kemi të gjuar, mund dhe do t'jë kemi të varfër. Sa herë kemi të gjuar histori të tipit në tokën time personale të trashëguar nga të afërmit, gjëndet një gurit saktuar që i përket një periudit saktuar edhe ne jemi me variantin, hajmë mos i kur që ishte një gur është, pëse duhet prishun tërë të rezin se ati është një gur. Si mund të shpjegohet shqiptarëve me fjalë të thjeshta që ky guri është shumë e rëndësishëm për çfarë? Me fjalë të thjeshta. Mua më kujtohet për shembull një ngjarje në Mosgaboj, ka qenë në kohën e ministrit Pango, një ngjarje në vilën e Zogut në Durrës, e zbuluar një gjë e tillë, ndërprehen punimet pikërisht për këtë arsye, dhe duke qenë një dursake e vëmendshme ndaj asaj që ndodh në qytetin tim, të qeva njerëz që thonë, "Ha më ç'bëjmë një cop gurësht." Atëherë për t'ia thënë me shumë pak fjalë, në fakt është e vështirë. Do duhet një kohë e gjatë, por në qoftë se mund të shpreh me një fjalë kështu tepër koncize, do të ishte që ai gura ka qenë aty para se personi që e zbuloi të ekzistonte. Kështu që përse guri të mos vazhdoi të ekzistojë për treguar historinë e paraardhësve dhe të pasardhësve tanë. Aq më tepër që personi që e zbulon do iki, kurse guri do mbetet aty. Ecim me të tjera imazhe, pasi kemi parë disa momente nga gërmimet në amfiteatrin e Durrësit, një historian, një arkeolog që ka qenë edhe futbollin. Je tifoz? Kam qenë nish futbollist i skuadrës së luftëtarit apo të Shqiponjës. Me të rinj, deri me të rinj. A do të thonë ti paske qenë futbollist profesionist? Po. Ndaj e përqej jashmase dhe po, jam tifozi Gjermanisë sotme dhe ishë Republikës Federale Gjermane të asaj kohë. Besnik gjatë gjithë kohës, do me thënë. Po, nuk kam dyshuar. Ti nuk kema ato që fiton ose me ato që luan. Nuk kam dyshuar, jo, kam patur një dashuri të parë që ka qenë Argentina për shkak të Maradonës, për të qenë i sinqertë. Fëmiria ime nuk e di ma më drejton dhe rreth kësaj, apo drejt kësaj. Pastaj me Gjermanin dhe nuk e kam ndruar deri atë. Shikon të gjitha, shikon evenimentet e rëndësishme, gajat e rëndësishme sportive, kampionatet europiane botërore apo ndeshje kur kam kohë të plot, ndeshje të rëndësishme sportive, sidomos të kombëtarës gjermane, po. Drejtorët Trendi fundjavave luajnë ato fushat e vogla të kalçetos. Luan futboll sot për të ruajtur veten fizikun. Përpiqemi, troç përpiqemi. Përpiqen. Tentojmë, gjithmonë tentojmë. Tenton. Po ti nuk je nga ata që për hir të tifoz llokut mund të luash qoftë edhe me 100 lekë të reja, thjesht për të parë ndeshjen me kuriozitet. Nuk luan, nuk vendos skedina, nuk bën baste me shokët, qoftë edhe kështu për kënaqësi. Fatkeqësisht jo. Fatmirësisht që nuk e bën. Nuk e kam patur një herë. Nuk e kam patur një herë. Nuk 100-200. Nuk kam besim. Një herë që kam tentuar, në fakt është historia e jetës time dhe këtu është herë e parë që bindem. Mbasi i lexoj një shumë të madhe gazetash për shkak të mos shitjes së biletave të kampionatit apo të kampionatit olimpik në Greqi, nuk po shiteshin biletat e kampionatit evropian. Mos gabofsha ka qenë viti 2004. Nuk e di pse më mbushet mendja që do ta merrte
kampionatin Europian Greqia, me gjithë se ishte ekipi më i dobët e ka patur koeficientin 1:300. E kuptoj, 100 lekë shqyrit mund të bëje shumë nëse... Kam patur dëshirë të vë më tepër. Kam qenë në ato momente menaxhoja dhe kisha në profesi të rreth 2-3 bare restoranteve dhe nuk e di pse më mbushet mendja që të vendosja 1 milion lek për Greqin pa filluar kampionati, gati një javë para. Dikush nga shokët e mi nuk më la, a i 1 milion shë nuk u bë 300 milion, po ama as nuk u bë 0. Dhe nuk kam dërmend të luaj më ndonjëherë. Gjithsa nuk e kam thyer aty jakullin, s'kam për ta thyer më. Kur nuk e patë fatin e fillestarit, Melsi për herë dytë nuk do ndodhen. Nuk është pjesë e imja, nuk është keq. Sa të doja të thoja, për shkak të gjithë kësaj ngjarje, të gjithë këtyre gjërave që sapo tham tani, duket sikur futbolli e ka humbur margjinë vetë të lojës dhe është ndryruar pak në një lloj biznesi të këtij lloji, e shiti kush, e bleu kush. Patjesisht, patjesisht kjo është evidente sepse po e dëgjojmë ditë për ditë dhe më fort dhe artin, sportin dhe kulturën, këto pazare gjithmonë kanë tendencën që ta shkatrojnë. Duhet me patjetër të gjendosh sa më shpejt. Ecim, ecim pas e kemi folur për futbollin, për mënyrën se si shitet dhe blihet, po ne nuk rse i dim detajet. Është një pentagram artistik. Po, Chelsea sol edhe disa nga notat. Edhe unë nuk di pse që nga kështu ky pentagram, sepse unë e di që është me 4 fusha dhe me 5 vija. Dhe jo me 4 vija dhe 3 fusha. Ky është pentagram trendi, ta quajmë artistik. Muzika, një nga dashurit e mija të para. U shkyer nga vla im, artist, piktor, dhe një vlad tjetër më i madh dhe ai deri në gjimnaz muzikant. Pastaj u detyrua të ndihte shkollën e Akademisë së Rendit apo të policisë që ishte në atë kohë. Sot është me tjetër profesion. Kemi qenë shumë të mbyllur dhe çdo lloj note muzikore që dëgjonim. Një djalë i ditëlindjes 78 që ka qenë në vitet 90 në kushtet e shpërthimit të Shqipërisë, ka qenë gimnazist. Jo, në 90-ën kam qenë diku në klasë 6 fillore. Klasë 6. Një nga ata kalamajt e vegjël të pakët që dinin të kërcenin rock Charleston ku diun për shkak të mamas dhe të një shoqërie të ngushtë të vëllezërve. Dhe më menin, më hinin në skenë të koncertet e para vetëm që të kërceja. Problemi i madh në atë kohë. Duke qenë dhe pak i pozicionuar gjeografikisht në kufi, ka patur në qëfëse për shumë për durë si ka ato manit e veta për muzikën italiane, se kapni në televizor me kanot, që ju qa shikonit? Quditërisht, lagjet e poshme ta quen të qytetit i Gjirokastës shikonit i gjithë Jugoslavin. Dhe lagjet e si për me ishin ato që mund të kapni në Grekun apo një stacion tjetër, po ne kemi qenë të lidhur me Jugoslavin. Dhe në qëfëse do ta, apo i rikthejemi memorjes vite 86-90 apo 89, Jugoslavia ka patur një boom ekonomik përveç atyre problemeve që kishte, probleme etnike të fshehura dhe pothuaj ka qenë një Hollywood nëpërmjet ekranit televizionit që vinte në Gjirokastrën e mbyllur të kohës dhe shumë patriarkale për sa i përket çështjeve politike. E mbar, kam përshtypjen që e mban mend. Nëse unë të nxis tani të ti të kthehesh në kohë, e mban mend muzikën e parë të zgjedhur prej teje, këngën, grupin, artistin. Pra, është ndryshe ajo që ofron radioja dhe është ndryshe ajo që ti zgjedh nëpërmjet një kasete të dubluar ose e mban mend cila ka qenë një? Unë e mbaj mend për shembull, çka është kaseta e parë që më ka rënë në dorë. Po, si kasete e parë. Kaset, muzikë, plak, gramafoni, po është një gjë që e zgjedh ti, pra që ti e merr dhe e dëgjon sa herë të duash. I bën play stop sa herë do ti, ndryshe nga radioja. Po. Ka qenë një, po, pa tjetër. Ka qenë me këngë mix, në fakt, në të ka qenë CC Catch, Sabrina, Madonna, Modern Talking, Mosga Bosha, dhe, po, dhe Europe, me Final Countdown, po. Këto janë disa nga këngët hit të kohës, në që se do t'i referohemi. Shumë herë njerëzit Suzi Kitsch, asaj, Sisi Kitsch i thoshin Suzi Kitsch, e ishte një loj... Shko sa mirë bëra, isha e bindur, çdo njeri që ka një marrëdhënie afeksioni me muzikën e mban mend, se çfarë ka pasur për herë të parë në dorë. Se sot për shembull ke YouTube, po s'ke dëshira, të mungoj në dëshirat dhe ondra, po, se dikur. Unë kam qenë nga ata që për shembull vit të parë gjimnaz pak fshehurazi, kam pas vajtur me i pari djalë me çantë shpine në shkollë. Që ishte për të qenë çudi. Ishte varianti me fletore në xhepin e pasëm. Po.
femra se çunat edhe smani ndonjëherë. Dhe unë isha me një çantë Diadorino. E mbaj mendsi tani dhe kam patur një kasofon Sanyo me një kaset dhe e konfirmoi gjithë shokët e mi të gimnazit. Me kufje, me atë dhe pas një muaj isha bërë një shembull I personit studioz. Jo se nuk isha, po jo kaq dukshëm. Kam qenë gjithmonë kam qenë një student mesatar midis 8-s edhe 10-s. Jo absolut. Të jemi sinqert. Por bie në sy në këshillin pedagogjik të shkollës dhe jam marrë si shembull që ç'është ky turp I madh edhe gocat dhe çunat me një fletore në dorë apo qoftë edhe me një libër me sirolaps, kurse ai djali aty vjen gjithmonë me çantë plot, sepse ishte kasofoni dhe duke sigurisht e plot. Tani ju kërkoj ndjes publike të gjithë mësuesve të mi të kohës, por dëshira për muzikën ma ka shtyrë ta bëj. Kishe edhe ti një justifikim për para shokve që nuk ishe çun mami me çantë me libra, po një magnetofon ku mund të dëgjoj muzikë dhe ata. Të them të drejtën, nuk është se kam patur shumë problem, sepse kur I shpjegoja pasaj pjesën tjetër, bini të gjithë dakord me mua. Ecim bashkë dhe shohim një imazh tjetër që vjen për Melsin, përveç pjesës së muzikës. Është lidhur ngushtësisht edhe me kërcimin, po, e tham pak. Po. Një nga edhe kjo, një nga dashuritë e jetës time që ashtu siç e preka më përpara kam qenë I dashuruar me muzikën që fëmijë. Dhe kërcimi ka qenë një mënyrë shprehje dhe shumë ndjenjave, edhe revoltës së kohës. E kam deri diku e kam shprehur deri në vitin 1997 e kam shprehur me kërcim. Kërcimi është spontan, ti kërcen ashtu si të vjen ty, apo je kavalieri I fiksuar pas hapave, të mos shkelësh këmbët e partneres, në përgjithësinë do dhe kundërta janë vajza do që të shkelin, po... Jo, kërcimi vërtet është spontan, po nuk është se nuk I zotroj disiplinat e që se duhet në momente saktuara. I zotroj dhe disiplinat? Besoj, po. Tango, se e vendosim tani direkt në profilsin. Do të duhet një tëndafil, po gjithësësi. Eci, pas kemi parë këtë siluet, organizoni festa në muze për të festuar në gjarët të veçanta ose festa të bukura, drejtori kërceni pare. Përveç fjallës e rastë, që duhet ambash? Kërceni, qofse, pse jo. Në shokjerin e është kënajsi, në shokjerin e ambasadore të ndryshëm. Se është dhe shkëmbim kulturash. Pa tjetër. Ecim, shojmë pak se e humbëm, po ishte është një blok imazhesh në fakt që ka të bëjë me mënyrat se si një lider ose një drejtues zgjedh për të menaxhuar. Ti më the ke menaxhuar edhe biznes privat, mos ka qenë yti, por shon si ka e marr me ato tabelat e hyrjeve, daljeve, shpenzimeve, fitimeve, xhirove. Po. Është një shkollë më vete. Eksperiencë vete, unë mund të them që jam rreth 10 vjetë drejtus dhe drejtus I lartë I shtetit, por dhe privat. Kuptoj ndarjen e logjikës midis menaxhimit të një subjekti privat apo një ndërmarrje private edhe të një institucioni shtetëror. Po në qoftë se do të ishim shumë të kujdesshëm dhe do të mundëshim dot që pjesën e menaxhimit dhe të ligjeve të menaxhimit privat të mundim dot t'i atashonin nëpër institucionet shtetërore me këtë lloj logjike dhe psikologjie që kemi ne këtu në Ballkan dhe në Shqipëri, unë mendoj se do të ishin institucionet e shtetit do ishin shumë herë më të suksesshme se tani, si në pjesën e performancës edhe në pjesën e përfitimit ekonomik. Tani, të lutem haroj për një sekond detyrën tënde dhe më thuaj, cili është një menaxher I suksesshëm? Ai që drejton gishtin dhe organizon punët, ti do shkosh këtu, ti do bësh këtë, ti do bësh atë, apo njëri që punon më shumë se të gjithë vetë. Dhe kur flas, punon më shumë se të gjithë vetë, nuk kam parasysh faktin që futesh në orën 8 mëngjesit dhe del në orën 2 pas mesnatë nga zyra, se puna mund të jetë shumë e mirë edhe në raport me njerëz diku jashtë, po në fakt është një shkrirje midis këtyre të dyjave. Sepse normalisht duhet të punoj jashtë mase vetë, por në momentet saktuara decizive duhet të di ku të drejtoj gishtin dhe ku të delegoj ato kompetenca që vërtet duhen për të mbaruar një operacion saktuar. A është vështirë të delegosh kompetenca shumë dhe të fleshi qetë, pa ju kthyer edhe një herë vetë asaj gjë, se ndryshe mund ta bësh vetë nga fillimi. S'ke pse delegon përgjithësi të humbet kohë. Është jashtëmase vështirë. Në Shqipëri goxha.
kjo ndodh duke ja besuar njerëz me të cilët je mësuar të bashkëpunosh apo edhe mund të jetë rastësisht ka dy lloj bashkëpunëtorësh, bashkëpunëtor që ti punon me të njëjtit njerëz që ke gjetur apo ke. Jo, pikërisht ka dy lloj bashkëpunimesh apo dy lloj mënyrash. Është bashkëpunëtori që ti ke dëshirë të bashkëpunosh dhe bashkëpunëtori që ti je i detyruar të bashkëpunosh. Tu duhet të gjesh balancat dhe të dish se si të ecësh. Pra duhet gjithmonë një mesme e përbashkët. Në mungesën tënde kur ikon diku. Për çfarë i bie më tepër telefonit në Tiranë? Je diku për një impenjim zyrtar, personal, përdor telefonin për shkak të pushime? Po. E përdor. Po, patjetër. Troft, bëkë pushime. Po, më duhet që në momentet e caktuara të marr një informacion të caktuar për çështje të caktuara. E kuptoj. Do të shohim bashk një tjetër imazh që ka të bëjë me një tjetër pasion tonë dhe këtu do ndalemi gjithashtu pak minuta të tjera. Po, gjuhët. Ok, gjuhët një pasion tjetër. Një folës i anglishtes për shkak të si me mëje, ish pedagoge gjuhë letërsisë angleze diplomua në vitin 1965 në Tiranë. Ish studente e nënës mbretëresh, këm ngurë se gotë gja. Dhe mami zyshat janë të frikshme në raport me fëmijët e tyre. Po. Më shumë se sa me nxënësit e tyre në klasa. Një paralajmërim, si thua, shumë vjeçar. Duhet ta mësosh anglishten, ka qenë fjali e parë diku në vitet 1986, mbas vdekjes së Emir Hoxhës, sepse do të duhet me patjetër në të ardhmen. I mbaj mësi tani këto fjalë. Ky ne nuk do të jemi më kështu si kemi qenë. Do të harim të kemi dhe makina private dhe motor privat. Dhe gjuhët e huaja, sidomos anglishtja, që do të bëhet një gjuhë ndërkombëtare më e rëndësishme se frëngjishtja apo rusishtja për kohën, do të duhet me patjetër dhe do të hapi rrugët e jetës. Ky është një blok fjalish që mua nuk më ikën nga mendja, kam nga ime më. Nuk mund ta mendoj atëherë makinën private apo motorin privat. Biçikleta ishte ëndra e çdo njeriu. Do telefonin fikse kanë fjalë. Po, nuk edhe ajo ishte luks i kohës. Biçikleta që çmenduria e trendit apo e rinis. Të flitej për makinë private në atë kohë, jo. Ndërkohë, Melsi, në fakt jemi në 6-7 minuta dhe fundit të bisedës edhe... Kjo pasaj më ka bërë të kap 2-3-4 gjuhë. 2-3-4 gjuhë? Që ti absorboj, po. Dhe të mes anglishten, greqishten, italishten dhe frëngjishten pak. Besoj që greqishten edhe pak për hirë të profesionit. Pozicionit, të vajtjes, të shkollës, studimi greqishtes së vjetër me profesor Fajk Drini, një nga... brillantët e Greqisë së vjetër. Afrimiteti të qenurit aty, kam qenë edhe si refugjat në Greqi. Kam ikur 12 vjeç nga Mali, nga qafa e Koshovicës në Jomarin, diku mbrapa Kakavijës apo pjesën Peshkopis, deri në Patra, me këmë. Do me thënë, Melsi, sot mund të jesh drejtor, për paske qenë kalama i pavarur. Po. Fëmi i pavarur. Po, po. Se të ikësh 12 vjeç. Po. Nga Mali. Mund të athe me plot gojën, edhe më ka bërë mira jo pavarësi. Me gjitha të, kur shkon diku jashtë, sidomos në këto kushte, jeton në një qytet të vogël, në një vënd të vogël, ndoshta në atë kohë kur ke ikur në Greqinë 12 vjeç, asë Shqipërinë nuk e kështë parë të gjithën. Jo, se kështë parë. Kështë parë Tropojën, Pukën, Tiranën, Durësin, Gjirokastrën, Sarandën dhe Tepelenën dhe kaqë. Dhe përbalja me një vënd të madhë, edhe sot duket i madhë, kur ti kalon kufirin, kupton që ka hapsira të tjera, kilometra të tjera, rrugë të tjera. Gjuha është ajo që më hapi rrugët, prapë. Gjuha është ajo që të hapi rrugët. Anglishtja. Kë ka takuar për herë të parë, atje? Kë ka takuar në Greqi? Polici në Grek. Polici në Grek. Po si të lejon? Si të lejon? Të parin fare. Dhe më kanë lejuar që të iki thjesht për shkak të gjuhës. Ka që vogël që di gjuhën dhe pa tjetër që ti do integrosh, le të iki. A kemi nduar ndo një herë që jeta jote do merte, pra kërshkuar si emigrant, për tjetuar si emigrant, për të kryuar familje si emigrant, për të bërë gjithë shka si emigrant, jo sa të i bëngjërat ke, që bëngjërat shumë mirë, po a i kishtë të qarta qëllimet e tua? Ja. Nuk e ke patë të qarta qëllimet e tua? Po ikim në botën e lirë në Perëndim për një...
dashur të ndjek studimet për në Universitetin e Arteve të Bukura dhe Muzeologjisë të Norwichit, UEA. Kjo një dhe shkenca e muzeologjisë tashmë tek ne si shkencë po thuaj nuk ekziston. Na duhet që me atë eksperiencë botërore që kemi, me këto pak resurse, ta ringrëm dhe me patjetër të ecim më shpejt për të kapur ritmin e botës në këtë drejtim. Unë kam nevojë për një mesazh. Kjo është nga arsyet pse unë jam aty ku jam. Edhe unë kam nevojë për një mesazh. Të rendur me vrap. Promovues tani shpeshherë kur unë takoj ose student të cilët e drejtohen auditorëve të Fakultetit të Historisë dhe Filologjisë me variantin se ose janë aty se s'kan patur një mundësi tjetër për të qenë atje ku ata donin, për shkak edhe të sistemit arsimor në Shqipëri. Shpesh ndeshem me fundet e punës, unë do jem një mësues historie, unë maksimumi do bëhem një arkivist, po bëra dhe papata fatin të jem o njëri o tjetri, se edhe mund të mos e kem fatin. Çfarë ka ndodhur në fakt, edhe për degët e mësuesisë, edhe për në përgjithësi ka një lloj gërçi, ka një lloj ngatresë apo amullie apo ngërçi, kjo është evidente. Kjo sepse neve me kalimin e kohës gjatë viteve 93-94 dhe deri në vitet 2004-2005, mbasi edhe pak më mbrapa, nuk vlerësuam ashtu si duhet të gjitha profesionin apo profesionistin e vërtet dhe për t'i dhënë nuk i dham kompetencën ta përdori në profesionin e vetë. Në këtë lloj mënyre psikologjikisht ne zhvleftësuam disa nga profesionet më ta quajmë të respektuara, siç është ai mësuesit. Dhe tani gjendemi në këtë lloj ngërçi pasi kemi shkëputur zinxhirin e trashëgimisë në këtë lloj profesioni dhe do ta duhet që ta riformulojmë përsëri. Dhe përpara se të ndajmë, ky është kuriozitet personali imi. Cila periudhë historike është jo më e bukura në kuptimin e historisë më të bukur, po që bëhet fokus i vëmendjes tënde dhe i studimeve të tua dhe ti bëhesh kurioz për të kuptuar çfarë ka ndodhur. Tani këto momente. Ose nuk e di, një gjë që e ke patur më për zemër. Shpeshherë thuhet që historia është pak subjektive, ka dhe interpretimet e veta, nuk është vetëm çështja faktit, po jo, unë i marrë të dyja bashkë, do të thonë, i gërshetoj historinë me arkeologjinë, pasi gjuha e vërtetë e historisë dhe prova e vërtetë është arkeologjia. Për momentin që është dhe fakti dhe interpretimi. Po pikërisht. Jam shumë interesuar dhe tepër i tërhequr nga historia e Luginës së Drinosit, që ka të bëj me marrëdhëniet kulturore shqiptaro-greke, të kufive të sotëm. Dhe kam dhe në dorë një punim, them se do t'ja dalë me sukses. Për momentin kjo lloj kohe më tërheqe dhe periudha e bronzit grek po ashtu. Mirëse të falenderoj shumë që ke qenë të pasdite me ne. Uroj shumë suksese dhe sa më shumë miz lisi në shkallët e Muzeut Kombëtar, sa më shumë njerëz që të duken aq të vegjël si miza, që të ketë sa më shumë që të jetë mundur. Nëse do të arrim, do të jetë fitojmë dhe pavarësisht në performancë financiare, do të kemi jashmase gjëra të papritura. Uroj suksese në negociatat. Falenderoj shumë që ishe këtu. Falenderoj juve. Do të kthehemi pas pak me një tjetër mikesh. Është personazh që jo se nuk është i bukur vetë, pa diskutim, po që fokusin e vëmendjes e ka si të bëj të bukur të tjerët. Kthehemi pas pak.